Pra, e para njerë, unë nuk kam marrë gjithë fushatës me zotrin, jam marrë në 2-3 raste. E dyta, unë mund t'jem shumë t'meta, po unë budala nuk jam. Që nëse do t'ia, do t'kisha dini që ndaja ti, po bëhej një hetim, dhe ai ishte nën hetim për blerje votash, unë të bëja sulm politik dhe të ekspozoja hetim, veten të lidhur me hetimin. Ska, po pa tjetër. Nuk... Si policia shtetit nuk i vend jeni ju për këtu? Jo. Ju jeni kryeministri vend, ekzekutive është policia. Jo. Është nuk e di po është e pabesueshme. Je ke gabim shumë. Është pabesueshme. As ministrin zot e pabesueshme për aksentin vetë. As ministrin e mbrojtshëm. Edhe një herë, policia është policia e shtetit, policia e shtetit që është ekzekutive. Se s'më lë të mbarojm. Po vazhdoj. Po ç'a të vazhdosh më, po nuk mbaroj dot më një fjalë më. Hetimi ka nisur nga prokuroria e Vlorës. Dhe nuk është e vërtetë që çdo çështje që në Gjenez duhet o ta hetoj spaku, ose nuk e heton asnjëri, se ka plot çështje që fillojnë hetimet në një prokurori të zakonshme dhe pastaj çon spaku për kompetencë, kur dalin probleme që lidhen me spaku. Tani këtu nuk mund të ri pandryr, sepse krimet zgjedhore jeton spaku. Edhe një herë më jeton aty. Kjo është çështja, pra krimet zgjedhore ka spaku. Këtu është fakti. Kjo është e paimagjinueshme. Po çfarë të them tani? Po çfarë të them? Mos thuaj asgjë, mos po them gjë, edhe ata pyetja ime është. Po nuk kemi ardhur për të mos thënë asgjë. Marrin vesh njerëzit nga kjo, unë se di. Po çfarë të them? Më e lëm me kaq. Unë po them me një, po jo më mblet përgjigjen tani se. Po ju lësh sepse më thatë nuk po them asgjë, atë vazhdoj. Po ju lëshni po abuzoni me drejtën e. Absolutisht jo. Me të drejtën e zotit shtëpis tani. Pra, prokuroria ka nisur një hetim. Prokuroria nuk varet nga ne. Policia ka marrë DNA për të ndërhyrë vetëm pak orë për para ndërhyrjes. Dhe unë jam njoftuar, si që kam thënë dhe më parë, që policia unisë për të ndërhyrë. Dhe i kam thënë drejtori për gjenë policisë, uroj shumë që të dini se qa po bëni, dhe se për kjo në rrasë se nuk qëndron, është shumë e rëndë. Pare kjo. Iku kjo e para. Se më qërë ditë fare me ndërhyrje. E dyta, vim tek cili ishte pretendimi i dytë i joti. E pretendimi i dytë është që pse, do më thëmë, pse u bë ky hetim për këtë person, për së blerje votash, ku ka shumë akuzë për blerje votash, dhe ka pa fund. Po, unë nuk du të komentoj asnjëherë për gjërat të spadhët, po me që e bërë krahasimin me kryetarin e Bashkisë Rogozhinës, është një soj si të krahasosh gjishalqi me një kumbull. Blerja e votës dhe kapja në flagrancë, është kapja në flagrancë, është një gjë, hetimi për një telefonat që lidhet me lidhjen elektrike të një familje, është një gjë tjetër. Pra janë dy gjëra komplet të ndryshme që s'kan lidhje fare, dhe ndërkohë dhe kryetari i Bashkisë Rogozhinës, që është i Partisë Socialiste, po hetohet. Ashtu si kundër po të kujtoj që ka në qeli sot në paraburgim kryetar bashkie të zgjedhur, dakord, në ato zgjedhje që mbajnë atje për seks oral. Kështu që jemi në kushtet kur nuk kemi çabim krahasime fare. Jo, kishte shumë akuza. Jemi në kushtet. Kishte akuza, kishte denoncime pafund për blerje votash zoti Rama. Jemi në kushtet. Ne tani them përpara dhe nuk kemi provuar për prokurorinë. Zoti, më vjen shumë keq më tani. Më vjen shumë keq tani se është kjo është e pavërtetë. Duam ta mbyllim te për blerje votash, për blerje votash, për krime zgjedhore, jo vetëm që janë gjykuar njerëz në Shqipëri, por dhe janë dënuar. Janë dënuar dhe komisioner të Partisë Socialiste. Janë dënuar, po pse kush? Janë dënuar ata, janë dënuar, dënohen ata që kapen dhe ata që provohen. Nuk dënohen ata që akuzohen dhe s'ka prova. Pa ta përcjellët mund të ketë indicje. Kryeministër, për ta mbyllur këtë etapë. Zonjush, nuk dënohet njeri me indicje. Jo, fillojnë hetimet mbi indicje. Dhe hetime janë bërë sa duash, bëhen sa duash, por
dihet botërisht që për hetimi i krimeve zgjedhore që nuk kapen në flagrancë është një proces shumë i vështirë dhe Italia ka bërë hetime të tilla që kanë zgjedhur 25 vjet. Kështu që nuk është kaq e thjeshtë kjo punë, por thelbi në këtë histori nuk është ky fare. As njëri as tjetri. Cili është thelbi? Thelbi në histori është që Greqia nuk ka asnjë të drejtë, sepse ky është një shtet ku nuk ka një drejtësi për qytetarët shqiptar me komsi shqiptare dhe një drejtësi tjetër për qytetarët shqiptar me komsi greke. Kjo nuk është një çështje e të drejtave të minoritetit, sepse po të ishte çështje e të drejtave të minoritetit, atëherë do atëherë nuk kishte se si përball zotërisë që është një qytetar shqiptar me komsi greke, ishte një tjetër zotëri që është qytetar shqiptar po me komsi greke. Dhe ne jo vetëm që s'kemi asnjë problem me minoritetin, por përkundrazi kemi bërë për minoritetet në Shqipëri atë që shumë vende të tjera europiane nuk e kanë bërë. Kështu që ne leksione këtu jemi dakord ne, nuk është problemi këtu. Shqipëria, jo, Shqipëria ka problemet e veta. Shqipëria ka të metat mjaftueshme për t'u kritikuar dashamirësisht. Por leksione këtij vendi. Sa kohë të pak në jam unë këtu, nuk jem dot njëri. Kryeministër, para se shkojmë në publicitet, komunikim me Mitsotakisin keni intentuar të keni para se të shkoni në samitin e mesdjetorit? Jo, dhe që ta mbyllim atë që tham, që të kuptohet mirë, nuk ka çfarë ndodh asgjë në terrenin e realitetit, sepse terreni i realitetit sot është terreni i një vendi që punon për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, pra që bën ligjet, bën këtë, bën atë, bën atë. Dhe ne nuk u basim asnjë minutë, asnjë minutë. Ne do vazhdojmë punën tonë. Në rast se Greqia, unë uroj që jo, dhe uroj shumë që jo, më shumë, uroj shumë që jo, sepse do ishte shumë, do ishte shumë, do ishte shumë serioze nga ana e Greqisë që të vendosi veton për një vend që ka një progres raport absolutisht pozitiv. Për një vend që ka bërë gjithë këto transformime, për një vend që ka bërë një proces screening që është shëmbullor, për një vend që është vend fqinj, me cilin janë ka plot interesa strategjike që na lidhin. Jo serioze, por fletë edhe për presion që vjen për Shqipërinë edhe nga kancelari Scholz, por edhe nga presidenca spanjolle. Çfarë thua, çfarë thua? Greqis. Ky është Katimerini, i para pak ditëve më parë, që thoshte që presion jo Greqis, për shkak të Shqipërisë i shkon Greqis nga Olaf Scholz edhe presidenca spanjolle. Vetëm pra ne ju keni pasur komunikim me Mitsotakis apo edhe me faktorin e kontakt? Edhe nëse do kisha pasur, me gjithë respektin nuk do ta ndaja me ju, sepse unë nuk i ndaj kohë. Me publikun sigurisht. As me publikun. Jo me ju në kuptimin me publikun, sepse unë nuk i ndaj komunikimet që janë komunikime informale, dhe që të cilat nuk jam i autorizuar nga pala tjetër që t'i ndaj, sepse nuk është... Gjithmonë në interes të këtij epizodi edhe interes të këtij epizodi, shmangjes së ngërçit me mesdjetorit. Në interes të këtij epizodi, po ju them çfarë është në interes të këtij epizodi, se a kam pasur un komunikime apo s'kam pasur un komunikime, nuk është në interes. Alba, vetëm një fjali kam. Një fjali, sepse jemi në limite për publicitet. Vetëm një fjali. Greqia dhe gjithë opinioni shef që Shqipëri në gjithë raportet e OSBE-s dilit, blerja e votës në Shqipëri është një problem kryesor, problem që kryeministri sigurisht e mohon, por unë nuk mohoj as gazetar dhe kam gjithë kohë që këtu blerja e votës tu është një problem thelbësor. Thelbësor problemi i blerjes votës dhe pasi të kesh blerje vote kaq masive, edhe që të përmendet në këto raporte dhe të shkohet të arrestohet kryetari i bashkisë Himarës për zotri është kjo pasa këtu ka diçka që shkon dhe ti nuk mund ta mohosh këtë. Këtu ka këtu kaq nuk ka asgjë që shkon nëse nuk e shikon këtë çështje me sytë e Greqisë. Me sytë e Greqisë ka diçka që nuk shkon. Po e bëjmë sytë e drejtës, po e bëjmë sytë e Shqipërisë, me sytë e drejtës ku s'ka asgjë që nuk shkon, e para që problemi i blerjes votës është një problem gjithmonë e më i zbutur, është problem, po nuk është një problem. Zoti Rama, unë kam ne kemi përshëndetur kur u bë marrveshja për detin, ju shkuat dhe çuan gjykatë kushtetuese dhe bëhet një gest
shumë kombëtar dhe gjithë ju kanë mbështetur për atë gjë. Dhe jo po flasim për realitetin. Por sot kur ne po të them që çfarë përgjigje ke pra? Si përgjigje? Pse po të them dhe unë po them. Pse në Shqipëri fenomeni i blerjes së votës ke disa denoncime nga opozita në Shqipëri? Po ti pa krahasuesh me ata që i duhet të blerë votën, do të marr, do të blerë votën, është kapur izotria ku thon kapet këtu, kapet aty. Ju jeni përsëritur sepse përgjigjen e dha vetë. Kapet një kryetari bashkisë marrë një përgjigje të ndryshme, ju thashë që hetime janë bërë mjaftueshëm dhe rastet janë pa krahasueshme. Ju thashë që hetime janë bërë mjaftueshëm, u thashë që hetime janë bërë sa të duash. Dhe në ashtu komisioner, sepse janë mjaftueshëm dhe janë kapur komisioner. Po mirë, ndaj. Në rregull, në rregull. Në rregull, atëherë ka drejt Greqia. Për ty, për mua Greqia nuk ka drejt. Ti je politi, politikan edhe do të bësh, do të nxjerrësh mua kru si pro grek. Do të nxjerrësh mua si pro grek edhe vetëm si pro kontar. Po po të them që jo, nuk jam, nuk po të them që Greqia s'ka të drejtë të vëri veton Shqipërisë për këtë çështje. Po Greqia ka të drejtë për çështjen Beleri, se të thash, Greqia ka të gjitha çështjet që ta. Greqia nuk ka asnjë të drejtë për çështjen Beleri, po të them. Unë besoj që po. Po mi pra, dhe që tashmë, këta, atëre dhe këtë vetë. Përgjigje e morëm, ne shkojmë në pak sekonda publicitet dhe rikthehemi pas pak me debat. Sigur që e morëm përgjigje? Po, sigurisht.